Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij pas mbledhjes së grupit të Partisë Socialiste në Elbasan kërkoi një mandat të tretë qeverisës. Ai paralajmëroi deputetët se asnjë nuk e ka vendin e sigurt. Troç fare. Deputet jemi në sallën e kuvendit. Ndërsa jashtë saj, nga sot, ne jemi thjesht kandidat për deputet. Që duhet ta fitojmë vendin në skuadër çdo ditë. Pa pushim. Dhe nëse unë personalisht për shkak detyrës do duhet të firmosë në fund formacionin që do dalin fush, leta dëgjojnë të gjithë ata që na ndjekin se kush nuk do t'jap, jo thjesht gjithçka ka. Nuk mjafton. Po gjithçka duhet për të futur në atë formacion, nuk do të jetë në formacion. Edhe pse nuk përmendi asnjë emër, burime për Raport TV zbardhën emrat e drejtuesve politik në qarqe, kur anë sy se Kryeministri Rama do të jetë vetë drejtues i përkohshëm në Durrës. Ndërkohë në qarqet e tjera, drejtuesit politik do të jenë si më poshtë. Në Tiranë, Erion Veliaj, Elisa Spiropali dhe kryetari i Tiranës Ervin Bushati. Në Kukës, Safet Gjici, në Shkodër, Ilir Beqaj, në Lezhë, Lindita Nikola, në Durrës, përkohësisht Edi Rama, në Dibër, Olta Gjaçka, në Elbasan, Taulan Balla, në Korçë, Niko Peleshi, në Fier, Gramoz Ruçi, në Vlorë, Damian Gjiknuri, ndërsa në Gjirokastër, Blendi Çuçi. Pasi ndau porosit, Rama ka bërë edhe një analist vetvetes dhe të Partisë Socialiste në prag të fushatës elektorale për zgjedhjet e 2021-shit. Po a jam unë, kryeministri, më i mirë që unë mund t'jem për ta? Po ju, se cili për jush, a jeni deputetët më të mirë që ata mund t'kenë? Sot për sot, në territoret ku ju kanë zgjedhur 3 vjet më parë, a është kjo që kemi bërë deri më sot, se cili për nesh dhe gjithë bashku, më e mira që ne mund të bëjmë për ta? Më e mira në vetë vete, kam fjallën, pa e krasuar me alternativat që ata kishin para 3 vjetësh, apo që kanë, hë për hë, sot për sot. Shqiptarët sot nuk e kanë një alternativë më të mirë, se sa mua dhe sa ju, që na vunë në kryet vëndit 3 vjetë më parë. Kryeministri Edi Rama ka thumbuar edhe opozitën duke e cilësuar si një humbës kronik dhe se janë një fatkesi edhe për vetë qeverinë. Ata janë humbës kronik, që më mirë se çdo gjë tjetër din të gjejnë rrugën e humbjes. Dhe në këtë sens, ata janë një fatkesi jo thjesht për vete, por edhe për ne. Ndërkohë burime për Report Televizion bën me dije se në datën 4 shtator do të mblidhet asambleja kombëtare, ku nuk përjashtohen as ndryshimet në qeveri.